po ju sjellim një merakli të madhë ndaj kuajve. Roca arabe që e ka në prënsi, e trashëguar brez pas brezi, është jashtëzakonisht e bukur, e mençur dhe fuqishme. Sami Aliu i ka ruajtur me kujdes dhe është shembull i mirë mbajtjes ndaj tyre. Gjindin Miloshev, komun të Biliqit. Kjo rocë është rocë e anë për Arabia, dikon për 1100 vjetë, për 1100 vjetë i ka, janë atlante e Saliqukës, do mnitë Krasniqës janë punë të avallë, edhe janë kultivu atje, o shumë pak e rocë, në Kosovë s'ka tjerë. Ja s'ka, kuallë mos ka, njo ka në kolli, aja i ka cëvë. Kjo është i ka 30 vjetë. Kjo nona këtë në pire është. Do më thonë, na unë e pesi jom le, bob me babë gjësh, na jena me kuallë gjithë. A mo këtë rocë e kam për mas luftë. Qysh para luftën e me ta jom mirë, se i kena i kum njëfë si të mije, jom mirë, me ta i kum dorsh gjithë mune jetë. Kur jemi dollë shemë unë vështrejna me kuallë të urën, këta dirëshin me këtë rocë. Këta, kur i pajshë, mo së ti s'ke posë që delë. Edhe do me honë që i para lutë, këta s'ke mujtë dhe mi blihis. Kanë qenë shtrajta? Jo, shtrajt kanë qenë, janë konë shumë shtrajt. Edhe pos aj që ka posë pore shumë, se këta gjithë kur s'ka mujtë mi mbash. Kanë veçanti kanë qka dush, qka mund bon një njëri, bojnë këta. Një njëri që mund bon, bojnë këta. Jënë besnik, pronorin e vetë mbrojnë gjithë dëra, këta onë gjendje këj vetën me dhonë ku me di që me bo, e pronorin me mbrojtë. Hypi që ta shko ku dush, shu, kjo këtë jetë, vetë shpia s'ko, kërkush, 10 vetë, 20 vetë, 50 vetë bënë, së më në kohë bëndurë kërkush. Kanë shumë senet mira që nuk dina që ta s'mi avkallëzue, mirë po që 100 e kusur vjetë, asë një ekces për ty në sështë. Asë një problem, asë një e honë në dhëmë, asë një shkelum, asë një kurgjo, dhe më honë që janë qaqë besnika ndaj pranove vetë që menja sa menë. Sa janë të menqura, e të regojnë vetë ato. Oma komën qikë, oma, oma komën, bravo, oma tjetërën, oma këto, bravo, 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 bolta, bolta, hej, bolta, bolta, urtë, qësë, hajde, përshë, bërë, hon, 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 shërë, hej, shërë, hon, bravo, bravo, bravo. Asnjëherë nuk i ka ngarkuar me punë si ndodh zakonisht në vendin tonë. Ato janë aty vetëm për rekreacion. Pasi kjo rocë në të kaluarën u dedikoi njerëzve të rëndësishëm, një ndër ta edhe një folklorist i madh. Kjeri mjeti i transportit e këmë bo për me dollë që të mushetit ka pak, me hub ka pas kuhen, me kalu pak, ju veç me kjeri me dollë, me kjeri luksuze, po një po pak marrë okën e kuvalve dhe me të atërit që të atëmija vëgëll, me dollë pak mjë kaldu që nga kena hijek bërë nga përpora, se nga konën këtë cefove. Po, e nostalgji ki dhe me thonë? Nostalgji kam se këmë bo tash vetë, pak ma moderne, që me dollë mushetitën, me hub kuhen pak, dollëm dhe i mbjesh ka tjenal, knoqëm, rinja vinë që të këta djemë të buhëm bashkë. Krejt, po edhe të ardhë, javnita një tingull një zohë që e dishtë? Po javnita një tingull një zohë, këta e ka një farë, tash nuk do dishtë me thonë, e ka një farë stilit vetin këta, se këta janë kuallë atlarë, nuk janë kuallë tash kuallë ko shumë, po veqohen kuallë, veqohen se nuk janë tonë të njëjtë, do janë të kjerrit, do janë të punë që i punojnë, mirë po këta janë kuallë atlarë, pa këta kanë lunë për dorsma, kër i kanë qitë, e kur janë njësin që të tërfomat që i bojnë që tërfotin, që veç tjep shajet që tash jëmë goti, jëmë pregadit për me bojat maksimumit me dhonë, e që ashtu jënë. E zakonisht ta jënë konë për dosma këta kuallë. I kanë qitë dosma, kanë lujtë me ta, kanë bo shvëret shumë, e që të jënë senet e tyne. Ka posta, ku janë shkuet kanë bo shyret. Një farë mënyre mbreti i kuajve. Mbreti i kuajve, me thonë me një fjallë, me një fjallë të ashtu me të honë, ashtu pak si kjesë me një tërshie. Njërë po Sali Bajrami, një mreti folklorit shqiptarë, Sali dhe Ferizi. Sali Bajrami ka posë otin këti gjinsi.
atin që ka mojtë Sali Bajrami ka qenë pektim në kualve, bashkë që kërëtës është, dykon 3.100 vjetë kalzova, e qita janë këta kualve. A ka, a mundësht me shtu në unën e tëre? Valoj, po më në unën, apo jo pak. Pak. Unë i kam që 8 vjetë, dhe më hanë vështë të 2 mazullëve i kam, ma shumë s'ku mujtë me në tjerë. Kjo vjetë ma boni një moshkull, po s'pa të imer, cofi. Nuk e di që ka me thonë për ta shtuën shumë me zërë. Pasioni Samiut është kjerac, por profesioni prej bujku është ai që e mban aktiv dhe përfiton prej ti. Na mirë me bujsi, që kemi 50 krej lëpë, biznis familjarë, me të jesëm, me të bëmë i dare. Punëra në bolë, po dhe e mirë është, sa dushë. Se i gjithë jenë në aktivitet, punën të shpija juhete, se në tash pashtë jenë që shënë na, në këtu në Kosovë ma mbje s'po ko, por nuk o keqë. Unë më në kusa në kuna, edhe me më lutë ma mbje diqka kemë që, po për me në rrumë me të resenë se në drejtë. Se mirë, biznis i mirë, në shpite me shef jëmë, drejtër jëmë, punëtur po, të në qatë lipë që i kam vetë. Edhe qatë lipë i ma mirë në? Nuk di që përshku ma mirë.